pari ka pasur problematika të ndryshme, si mos mulla jo në rrugën Amësit e Borshit që ka shkitur. Tu në Afërsinë e Vlorës, por dhe në zonat e tjera, po e ndjek presidenca këtë situatë, që sepse janë disa janë investime të vjetra, disa janë mbajtje të reja. Jam i lumtur që rrugët Llogarasu bëj 20 vjet s'ka lëvizur fare dhe gjithë rrugët që janë bërë në vitet të 2000-2002 nuk kanë lëvizur fare. Për sa i takon këtyre rrugëve, kështu është kur ai që duhet i kërkojë llogari i puth në vallë, ata që në vend të bëjnë rrugët ashtu siç duhet, i bëjnë ashtu siç i nxjerr shiu. Dakor?